Radio 1 prezenton Gjuetia e Meditimeve nga Iban Gjeuzi Sekreti i Vonesës e Përgjigjes në Dua Kam vështruar me vëmëndje një situatë qëtë që diqme dhe është fakti që kur besimtarit i indoth një fatkeqësi, a i lutët më djeshumë, por nuk she as një shenjë përgjigje. Nëse gjendje e ti afrohet dëshpërimit, shiet zemra e ti. Nëse është i kënaqur me caktimin dhe nuk i pret shpresat qarshi i mirësive të Allahut, në shumicën e rasteve përgjigjja shpejtohet, sepse aty besimi përmirësohet dhe shejtani ndihet i mundur. dhe të tilla situata njihen edhe burrat. Për një situatë të tillë ka treguar dhe fjala e Allahut. Derisa i dërguari dhe ata që kanë besuar bashkë me të të thonë kur do të vijë ndihma e Allahut. E njëta gjë i ndodhi edhe i Jakubit, kur humbi djalin e vetë për një kohët gjatë, por pa i humbur shpresat për zgjidhje. Mëtej, i humore dhe djali tjetër, por për sërëia i nuk i humbi shpresat për mirësit e Zotit vetë. Êshtë shpres që Allahu do të misjel të gjithë. Bëj kujdes kur kohë e për gjigjes zgjatët, shi e qështjen me syrin, se a i është mbreti. Se a i është i urtë në planet e ti, i gjithdishëm rrëth interesave të krijesave të veta. Se a i dëshiron të të provoj që të sprovoj sekretet e tua. Se a i dëshiron të sho për ulljen të nde. Se a i dëshiron të të tërheqë drejt durimit dhe se a i të vë në provë me vonesën e përgjigjes në mënyrë që ti të, të luftosh nga cmimet e shejtanit se cila prej këtyre gjërave e forcon mendimin tënd të karshi mirësisë të, të tij dhe provokojnë domosdoshmërisht falënderimin e tij, sepse ai të përgatit me fatkeqësi që të të kthente tek lutja e tij. Nevoja e nevojtarit për të ustrehuar tek ai është e gjithë pasuri. Urtësit e instikteve Me që trupi njëriut mund të mbjetoj duke i përfituar dobit dhe duke i larguar dëmet lënduese, Tek ka ju vendos epshi për të qenë shkaktar i përthithjes së dobive dhe zëmrimi për të qenë shkaktar i largimi të lëndimeve. Se si kurt mos kishte qenë instikti, dëshira, epshi, për të ngrën, ushqimi nuk do të mund të konsumoi dhe trupi nuk do të mbi e Kështu në përmjet instiktit, trupi anon të kushqimi dhe dëshëronatë, Nëse trupi merë aq ushqim sa për të arritur mbi jetesën e tij, dëshira për të ngrënë pushon së qeni, po kështu edhe për të pirët, veshjet dhe marrëdhëniet intime. Njerëzit e ditur kanë kuptuar qëllimin e tërë kurse të paditurit kanë anuar nga epshi dhe dëshira pa kuptuar qëllimin e vendosjes së tyre. Si rëdhoi, koha e tyre humbet në gjërat padobishme. U ka shkuar kot qëllimi për të cilin janë krijuar e pëshi tyre i kanë zitur për të prishur pasurin nderin dhe fen, e mëtej i ka hedhur drejt shkatrimit. Sa njerëz me mirë qënje kemi par, duke e të me blerje në robëreshave, për të vënë lëvizje natyren e të ri për të rriqme, dhe nuk ka zgjatur shumë, forcët e tyre kanë shteruar, duke shkaktuar rënimin e tyre të shpejt. Gjithashtu kemi par njerëz që ushtuar zëmrimi, duke e te i kaluar kufirin dhe siri dhe oj kanë shkatruar veten dhe njerëzit e tyre të, të dashur. A i që kam suar se të tila gjera nuk janë kryuar për gjithjetër vetëm se për të ndihmuar trupin për të ka përcyar e tapat e kësa jetë, dhe se ato nuk janë kryuar si qëlim në vetë vetë, por i ka konsideruar si një veshje për të realizuar dobi, ky është a i që në përmje tyre do të gjej u dhëzim, sepse nëse e qëlimi i tyre, efsheve, do të kishtë e qenë vetëm gjetje e knajqësive, Atere, kafshet shtazarake nuk do të kishin qenë më të privilegjuara se njeriu në lidhje me epshet. Tuba i qoftë atij që ka kuptuar të vërtetat dhe që epshi nuk e ka penguar për të kuptuar urtësitë e krijesave. Lëndimet e gjunaheve dhe begatia e bindjes ndaj Allahut. Ja menduar disa njerëzve, të cilët i njoh, që pranojnë kurvërinë dhe gjunaja të tjera, dhe kam vënë re se ata heqin të zinte u lirit pa kufi në jetën e kësaj bote edhe pse janë të fuqishëm. Duket si kur kanë veshur e rësiren dhe si rjedhoj zemrat e njerëzve largohen për e tyre. Nëse për një farë kohë, u shtohet mirëqenja, në shumicën e rasteve ajo vjen nga pasurije e të tjerve, dhe nëse ndijen ngusht, fillojnë të zëmërohen për kaderin. Kështu, ata haruan botën tjetër, duke u për të tila fëllisira. Pastaj e ktheva këtë situatë së prapthi dhe mendova për ata njerëz që bën durim ndaj epsheve dhe e braktisën atë që nuk u lejohej. Disa prej tyre ju poqën frutat e dynjas duke shijuar një ushqim të shishëm, një shtrat të rehatshëm, një jetë të mirë për krahje të gjerë, dhe nëse binin ngushtë për diçka, durimi u azgjithte atë dhe të kënaqurit me caktimin e Allahut i bënte ata ta shihnin si një mirësi. Nisur nga kjo situat, e mora vesh kuptimin e fjales Allahu të lartësuar. Me të vërtet, a i që të reguet i dëvotëshëm dhe bëndurim, Allahu nuk e humbet shpërblimin e bëmjërezve. 77. Qëndro në portën e mbështetësit të të me mëndë duhet të zërë dherën e mbështetësit të ti në gjdo situatë, dhe të kapet pas bishtit të mirësisë ti, kur bën gjuna apo kur të i bindur, në mënyrë që a i të jetë shoqëru e si i ti gjatë qëndrimit në vetmi. Në ndihet i vrajshët, letë përpichet që të largohi vrajshëtësin, duke shmangur gjithë shka që e bën të vrajshët, ashtu si qëtot edhe poeti. Vrajshëtësie e gabimeve që bëre të ka kapluar, si lumirë po të duesh të ndihesh i rehatuar. Nësa i eshe veten që po e merë anë në dy e kërkon këtë të fundit prej e ti, e nëse e shë veten që po e merë anë në botës tjetër, i kërkon në ti mbështetje për të bërë punën që të dërgoj drejtë saj. Kura i ka frikë prej dëmit që mund të gjejë nëse i afrohet dynjas, i lutet Allahut që t'ja përmirsoj zemrën, t'ja shëroj së mundjen, sepse nëse ajo përmirsojt, kurse si nuk mund të kërkoj diçka që e lëndonë. A i që silet në këtë mënyrë bën me të vërtet një jetë të mirë, vetëm se një do mëzdo shmëri e këti i përjetimi është prania e vazhduashme e devot shmëris, sepse shëqerie e ti ma e mirë do të jetë me devot shmërin. Njerëzit e devot shmë nuk gjenin kohë për asgjë, përveç kërkimit të shpëtimit dhe lutjeve. Në një rëfim thuet se kur kutejbe bin muslimi u hovë në sulmë për balë turgjve, U friksua për e tyre dhe tha, ku është Muhammed bin Wasi? Dikush ju përgjigj, a i është largë në të djath, i mbështetur në filin e harku të ti duke të reguar me gisht drejtjelit, ku te i be tha, ato gishtat e rana janë më të dashura për mua se një qindë mi shpatat njohura dhe maja shigjeta shtëmprekhta. Kur i mundit turqit, i tha Muhammedit, shfar po bëje? a ju përgjigj. Po mundohesha të të ndihmoja me të gjitha mënyrat. 78. Rëndësia e heshtjes A i një rimbit cilin janë zbrazur mirësit e shumë të atë Allahut, duhet i zbuloj një pjesë të tyre për të treguar shenjët e atyre mirësive, por jo t'i zbuloj të gjitha ato. Kjo është njëra prej mirësive më të mëdha në jetën e kësaj bote, da të cilës njeriu duhet të regohet i vullnetshëm për ta braktisur, sepse mësyshi është i vërtet. Kam kërkuar thellër e thë qështje që së mirësive dhe kam vënëre se e shfaqe e tyre para syve të tjerve është e ambël për njeriu, nëse ato i të regohen njeriu të dashur, nuk ka asë një siguri që barku i ti të shtyhet nga zemarimi. Nëse i të regohet një armiku, mundësia më e madhe është që ta zër mësyshi nisur smira. Vetëm se unë mendoj që e keqja e smirë madhit është e pandarë në gjdo rast, sepse në rast fatkesie a i gjenë shërim, e në rast mirësie a i godet me mësyshin. A ti që i ka në ardhur mirësit, e ka përqev zëmërimin e smirë madhit të ti, vetëm se nuk ka siguri nëse e rezikon me mirësit e ti, sepse në shumicën e rasteve, ndodh që smirë e gjuan atë me mësyshin, kështu që nuk mund të bazohet knajqësia e shfaqës së mirësive që shkaktojnë zëmbrim me ato pjesë të mirësive që e prish mësyshi. Heshtje nda gjërave në të gjitha rastet është vepër që e ndërmer një njëri me vullnet, sepse nësa i zbulon moshën e ti, njerëzit do të talin nëse është i madhë dhe do të shporfili nëse është i vogël. Nëse njeri zbulon atë gjbeson, kundrështarët do t'i kundrëvijen duke ja zbuluar, e nëse zbulon sasin pasurisë vetë, të tjera do t'a shpërfili nësa jo është pakët dhe do t'kenë smirë nëse është shumët. Për këto të treja, poeti thotë, ruaj e gjuhën dhe tri gjëra mos i trago, moshën, pasurin nëse mundesh dhe me do të sprovosh me tri njerës për të trija këto, me talsin, mashtruesin dhe përgënjeshtruesin. Me ato që përmenda, përshoj edhe të tjerat që nuk i kam përmendur, dhe mos u bëj nga ata që nuk e ruen sekretin e nuk kanë eksperiencë, dhe nga ata që nuk presin për ta ruetur një të fshet deri sa ta përhapin të kënjerëzit e prishur. Do shta një fjale hedhur si padashje, e shkatron një njëri të tërë. 7.19 Rendja pas voglësirave kam vendre se kushdo që pengohet diku apo rështjet në përshi, e hedhë shikimin e ti nga pas për të par atë që ndodhi, e kjo është një sielje naturale e instaluar të krijesat me qëllim që njeriu të bëj kujdes nëse i ndodh një situate në gjash një her tjetër, ose për të gjetur, edhepse është reguar i kujdeshëm, arsyen përse humbi kujdesin këtë radhë. Nga kjo sielje mora një shenjë paralemruese dhe thashë, O ti që je penguar për të disatën herë, a nuk e vure re atë që të pengoj, që të rrueshe prej saj herën tjetër, dhe a nuk e kritikove vetën me gjithë kujdesin e treguar prej saj për atë që ndodhi? Në shumicën e rasteve, ata që këthejnë kokën pas pengimit, e bëjnë me qëlim që ti thonë vetës, si ka mundësi të më ndodhë mua kjo, edhe pse u rrueta dhe përfundova në atë që pëmë zënë sytë? Qudime me ty? Urzova përsëri në filan gjuna dhe në filan gjuna. Si u utove pas një zbukurimi prej të cilit i njohe me mëndjen tënde atë që a i fshikte dhe me më sytë e mëndjes tënde po she fundin e ti, si arritet para pëlqeje diçka që shteron para diçka je që nuk ka fund, si arritet ta shisja atë me diçka të pavlerë. Njerë për ty, me atë që shite nuk bleve gjithjetër veç disa barra pendese, që nuk ka kafsh që ti mbaj, një ulje koke që vështirë se mund të ngrihet lart, dhe disa lot trishtimi për veprën e keqe që bëre, lot që kur nuk do të ndalen. Më e keqe e gjitha këtyre është kur të të thon, me se e ndrove, vetëm për këtë, po këtë për se e ndrove. Njerë për ty që zemre e mashtruar, ti ka përmbysur pëshoret, dhe pasit të të pëshojnë punët, as gjë nuk do të hidhet në anën e të mirave. 80. Frytet e udhëzimit. U mendova rreth thënies së Allahut të Lartësuar, e kush ndjek udhëzimin tim, nuk humbet dhe as nuk dëshpërohet. Komentuesit janë shprehur se fraza kuranore udhëzimin tim do thot të thotë të dërguarin e Allahut dhe librin tim. Vurëre se kjo ishte e vërtetë. Gjithkusht që ndjek Kur'anin e Sunetin dhe punon me këto të dyja, ka shpëtuar nga humbja pas një më dyshje, dhe dit në gjukimit do t'i fshijet gjdo shenje dëshprimit pas një më dyshje nëse vdekja e gjenë në këtë gjendje. E njëta gjë mund të thuet edhe për dëshprimin në jetën e kësaj bote, ku ky njeri nuk do të ndihjet as një heri dëshpëruar. Këtë të vërtet e sjaron fjala e Allahut të lartësuar. E kush i friksohet Allahut a i do t'i gjeja ti një rrugdallje. Nëse një njërit të tilë do t'a gjesh në vështirësi, a i zotron një siguri, jekin të palë kundur në marjen e shpërblimit, duke e këthyrë rëshirë në mjaltë. A i gjithmonë bërë një jetë mirë, në shumicën e rasteve, mbi të zbresin vështirësi vetëm atere kur a i devion nga rruga e devot shmërisë përsa i përket ati që nuk i ndajt rrugës dhe voçmëris, a i nuk vuan nga asë një emet dhe nuk i bie asë një fatkeqësi. Kështu ndodh në shumicën në rasteve, por nëse gjatë rrugës e ti për plaset në fatkeqësi, edhe pse është i dhe voçm, kjo vjen si rezultati para prirjes e një gjunahu për cilin a i po merë dënimin e merituar. Por nëse do të supozonim mos rënje në ndonjë gjunahu, Fatkeqësia i vjen me qëllim që ta fusi arin e devoqëmri së ti në furën e farktarit, dhe sa të nëziret prej aty i skuqur dhe i pastër. Kështu, kë njeri i shef me sytë e ti, ëmbëlsin e dënimit, sepse a i dëshmon sprovuesin në këtë fatkeqësi dhe nuk e vëre dhimbjen.